Përshëndetje. Përshëndetje. Si e ke emrin ti? Unë quhem Sema Labej. Si e ke një dashuri? Faleminderit. Çfarë do po çfarë ke përgatitur ti Selma? Unë përgatitur po një poezi shumë të bukur. Dhe një? Është Bogatia Butullia. Okej, vazhdoj me poezin fillimisht. Vazhdo dritë. A male te si pojesh, e ju o lisa si gjata, fusha e gjera me lule, te ju kam do mëndë, dite nat, ju begoje e bukurose, e ju ju meri të kulluar, tuka, koda, bjeri, gëdze, po ju po të zbujuar, po ju po këto po bakëtin, që jo bani, le usheni, o vëndi që të pekuar, mëtë e ma do feni, ti si përinim një e bdej, një e përimi si përtaj, lemë të ma kartove, plotë të sire me zaj, si përia, o mama ime, dashi jamë, ime guaj, dashi ujtë në të zemë, ku se ma ju e ku di dhe zënë shë mëmës, ti se leti të kopjen, bleka i dhe të ti, lejkën e mëllenë. Bravo! Faleminderit! Bravo! Selma, recitove shumë bukur. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e ke emrin? Erza. Sa vjeç e Erza? 11 vjeçë. Çfarë ke sjell për sot? E kam sjellur një esej me titullin Arsimi. Okej, vazhdojmë. Arsimi. Arsimi është pjesa kryesore e një jete, vendi dhe një kombi të tërë. Është pjesa kryesore e një digniteti të një njeriu. Pa arsim, jeta nuk do ishte e zhvilluar e sidomos mendja e njeriut. Sepse me arsim, arrit lartësin më të madhe që mund të kesh apo që mund të gjesh. Nëse arsimi është në mesin tuaj, dje që ti do të jesh një person i dijeshëm në jetë. Do jesh një person i cili do të ketë vetëm lumturi, sepse të gjitha gjeneratat mund t'i mësosh nga arsimi. Forca më e madhe që mund të ekzistoj është forca arsimit. Ata që nuk mësojnë mund të them që keq veprojnë, sepse me kalimin e kohes do e kuptojnë se vonë do të jetë për të përmirësuar diçka, sepse koha nuk mund t'a rikthesh kur të duash ti. Prandaj, duhet që të kemi një arsim të fuqishëm në mesin tonë, që çdo sfit ta kalojmë nga një sukses i cili të ndihmon të bëhesh një person, i cili në të ardhmen do të ketë fuqin më të madhe që ja ka dhuruar arsimi apo shkolla. Por kur të rritemi, do e kuptojmë se edhe mendimin e mësuesve dhe të drejtorit do të jemi ata persona, sepse vetëm forca e tyre dhe e prindërve na bën që ne të ngritemi në shkollë sa më të larta. Dhe arsimi është ai që ne na bën të jemi në dieni që të kuptojmë çdo gjë të kësaj jete. Prandaj mbështetu aty sepse do të pret një ardhmë më e mirë. Bravo Erza. Po. Suksese po. Faleminderit. Suksese Erza. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Olona Smoili. Çfarë ke sjell për sot Olona? Kam sjell një poezi për se. Ta dëgjojmë. Përse, jeta me tregoj se njerëzit ndryshojnë shpejt. Ku havër të toj që kishte shumë të drejt. Po një gjë se kuptoj. Pse kur lindi mirë, të bëjnë mos qëndrosh për gjithmonë i tillë. Shikoj mirë nga sytë, nga veshët dhe gjaj. I kam aftësitë të gjitha i kuptoj. Po një gjë me vret. Përse njeriu të mirë, do bëjnë gjithmonë jetën e vështirë. Jeta pas ka hidhërime, jeta pas ka dhe shumë lëtë, në jetë pas ka dhe shumë gëzime, që çdo njëri ka përjetuar në këtë botë. Unë jam... është një problem që zakonisht poezit ne presim të interpretoni dhe jo të lexoni. Kjo është ajo që më step me të them realisht po, nuk e di sa më kuptojnë. Shifim i radhës tjetër duke e interpretuar. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Unë jam Ilsa Gjepi, jam nga shkolla Isa Buletini në klasën e 5.
Sa na këtë sjellur sot? Kam sjellur një esej me titullin Mësuesja. Elsa? Elsa. Elsa. Mësuesja. Ajo që të mëson, ajo që të edukon, ajo që të don, ajo që të jep këshilla, ajo që të ndëgjon, ajo që edhe kur jam e mërzitur me bënd të qish, ajo që është bërë nëna ime e dytë, ajo mbretërish se me mësoj të shruaj, të lexoj, në gjithë jetën time kur nuk do të haroj. Ajo se me mësoj se si të flas me edukat. Të drejtohem ty sepse kam plot për të të them. Të drejtohem ty sepse kam dëshirë të flas. Po të drejtohem ty sepse kam për të të kthyer fjalët hua që ti mura. Për mësuesin e mirë nuk ekziston zanë si kaq. Nëse një ditë do të bëhem e zgjuar, ka vetëm një merit. Mësues jam e bërit të duruar që të mësoj natë e ditë. Sa herë mësuesen shikoj, merr vjen për ta falenderuar, se unë të ardhmen po ndërtoj krye lartë e rrugë shtruar. Mësuesja klasës e parë është si një margaritare. Ajo kur nuk harrohet, e me malle gjithmonë kujtohet. Për fjalët e ngrohta, plot dashuri, ajo kujtohet deri në pleqeri. E duam shumë e do ta mbrojmë këtë kujtim në mendjen tonë. Na mësoj shkrim me këndim, na tregoj udhën e rrugët tim. Me mira fjalë ti lexojmë dhe ti dijet e madhe të përfitojmë. Prandaj mësues, kudo që jeni, keni në dorë çelësat e këtij vendi. Nga ju varet suksesi jon, që adhe unë para ta qojmë. Nuk jam fjalë boshe vetëm për vjeqa, për të vërteta që i provoj vetë jeta. Prandaj lutemi që me përgjësi punën të mbroni. Shembujt e mirë të ndiqni, jetët e fëmijëve të ndrisni. Me dijet e vlashme e vlerësim, kështu puna juaj s'do të ketë çmim. Okej, le të kalon, se jo. Të duhi? Në faktu nisha për tja, një shancë, po më të duhi si e zbeth në gjatë. Po. Interpretimin, si. Elsa, lojëm për tjerën tjetër, përgatitesh ma mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quash? Bina Kelmen. Si? Bina. Bina. Qërë ke përgatitur për sot? Kam përgatitur esen që titullohet Fitimtar në botën imagjinore. Okej, okay, vazhdoj. Në sundukun e durimet, gjeta një grimë shpres. Pra njerëzve të sukseshëm, mora ca motivem. Atëherë kur bota për rësohej, në shpirtin tim dhe mirë, kështë mbetur një copë e vëckel dritë. Atëherë kur të gjithë heshtnin, unë bërtis jam e zëtë të lartë. Të tjere të dorëzuan, unë po mendoja që a do lamban, pra fitimtar në botën imaginare. Po i kthehem me busqesh e fatit tem, dërsa aj po më ngulfat me zemërem. Sa më shumë dështova, aq më shumë të ndova për shanse tjera. Të arrish suksesin është më së e vështirë, por më e madhe është shpresa për fitore se sa frika për humbje. E tëra kjo është sakrificë dhe mund për një arritje të vlefshme, mirë po çdo herë sulmohen nga kokëfortësia dhe arroganca. Ku pas kohë, gjërat negative unë pashten nga një rezultat final, ku pjesë e saj ishen, durimi, shpresa, vullneti dhe sakrifica. Bina, kjo është një përsëritje e kandidatëve më parëshëm që kanë qenë. Se unë poturoj herave tjera një sukses më të madhë. Sot, tash. Faleminderit shumë. Herën tjetër. Shëndetje. Shëndetje. Unë kam zgjedhur një poezi. Si quheni? Unë quhem Claudia Leshaj. Po, Claudia, vazhdo. Kam zgjedhur një poezi me emrin Varfëria. S'kam lug, haj merduar. Në tokë janë grumbulluar. Për ushqim, kur s'janë ankuar. Edhe pse ushqime tjera si kam provuar.
S'kan ujë për t'i pastruar duart, e as etje për t'u shuar. Nuk kan roba çdo ditë për t'i ndruar, e as çanta për në shkollë për të shkuar. As krevat për t'u qetësuar, mungon një organi për të mbuluar. Këmbët janë dëmtuar, sepse s'kan lek këpus për t'i siguruar. As njëherë s'kan kërkuar, gjendjen e prindërve për t'a rënduar. Janë fëmijë të thjeshtë, jo të lazdruar, po prapë se prapë me jetën janë pajtuar. Bravo. Claudia, mua më pëlqen vetëm se herën tjetër dua të jap një shans, pak tonalitetin e zërit, se e ke, po pak më lartë edhe poezia të jetë mësuar dhe jo e lexuar. Unë jam për po. Unë jam për po. Vetëm edhe një çanim. Herën tjetër do të kisha pas dëshirë me të po ka interpreton me gjeste, me gjithçka. Se e ke tonalitetin e zërit. Faleminderit. Suksese. Suksese. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quesh? Erza Dysko. Çfarë ke sjell për sot, Erza? Një këngë pëllëmbesha ime, Aida Doce. Okej, vazhdoj. Një vajz bukur e kam pas, me gjip zemër e kam dasht. Një vajz bukur e kam pas, me gjip zemër e kam dasht. Ajo i kom la vetmi, kësaj si thojnë dashuri. Ajo i kom la vetmi, kësaj si thojnë dashuri. Nuk e di pëllëmbesha ime, atë gabima mund të fali. Nuk e di pëllëmbesha ime, atë gabima mund të fali. A e bërë me qëllim. Mjafton e zam, po. Po, po. Po, Erz. Po e modhe është. Kur qa manastiri, apo në roza fati. Butrin si arruar me Apollonin. Kruja e bekune, apo tjera dvin. Cili është me i bukur, dur si e berati. Kur qa manastiri, apo në roza fati. Butrin si arruar me Apollonin. Kruja e bekune, apo tjera dvin. Zoti pas ka than, motra edhe bia, kem vetem një nan, o, jo, Shqipnia. Zoti pas ka than, motra edhe bia, na e kem një nan, o, jo, Shqipnia. Plava me gusi, peja Gjakova. Mos harojnë Prizreni, një krytë qytetin ton. Arta në Preshev, heu Shqipëri thon. Cili është me i bukur, struga të tova. Plava me gusi, peja Gjakova. Mos harojnë Prizreni, një krytë qytetin ton. Arta në Preshev, heu Shqipëri thon. Zoti pas ka than, motra edhe bia, kem vetem një nan, heja jo Shqipnia. Zoti pas ka than, motra edhe bia, kem vetem një nan, o, ajo Shqipnia. Në thëmë, mire, shumë bukur. Po, suksese. Ju vazhdani. Së në mbetë tjetër vetëm suksese. Përshëndetje. Përshëndetje, mentor.
Qa ke përgatitur për sot? Kam e këndu këngën fshatorja ime. Vazhdojmë, shpirt. Ishim fëmi të lindur në një stim, fshatorja ime mi keri nis. Jeta është grock, mjaltin e bën pelim, mbesim vetë se rob të dashuris. Asu nëz, as da së me flamur, fëllën za ime ndër e pashpres. Në regull, mentare, ki një popo të apje dhe një shans, për herën tjetër me qenë pak maj mirë. Suksese, shpirt, pa. Mentare, suksese, herën tjetër një këngë pak ma shumë të bëshë stote. Shëndetje. Shëndetje. Emri jëtë? Arlinda. Arlinda. Po, Arlinda, urna. Unë për ju do të rritë të retem, asa qiri të mos mbetem, të venitem digjem dot, këtë dëshire kam sa mot, koha zjarit nuk i dëruem, dhe kus dua që të shuem, do të digjem me dëshirë, që të bëj dritë sa më mirë. Kur më shini se janë tretur, mos me ndoni se kam dekur, jam i gjall e jam në jet, jam në dritën vërtet. Në regull, Arlinda, është mirër. Edhe ty për të apë një shansë, që herën tjetër, mës me morë këtu pak emocione me apë. Kjo vlenë një vëtën për ty, për për Cecilin. Suksese, shpirt. Përshëndetje, si quesh? Dafina Jupi. Qarë ke përgatitur për sot, Dafina? Kongën e Vashë Zeles, Gjyshja. Okej, okay, vazhdojmë. Sot një këngë do këndoj, veç për të o gjëshja ime, e di mirë dhe së aroj, të shkaktova shumë trazime, këngën time të kushtoj, e të falur të kërkoj, për shumë faje gabime, ne të pagjumë edhe mundime, ti u zbarë dhe gjyshja ime. Mirë është. Bravo. Bravo. Shumë bukur të fina. Suksese. Përshëndetje. Përshëndetje, ti je? Tahiri Meri. Tahiri. Në regull, Tahiri. Qa ke sjellë për sot, Tahiri? Këngën Kur po vjen. Ashtu. Te për s'me dritore, kur po vjen me t'po, ty më i mendje madhe që ke ndika, te për s'pëshimure, te këqarë ja vjetër, su për gjus me ure, te po me një tjetër, te pres më s'pu pik, si ku që pik shiju, te po më duke ik, e pres më fatë ziju, te po më duke prit, atje nga unë vija, ku e t'kishin ik, me rrugën se dija, kur te pëtën ty, se ke për e prisje. Stop. Ashtë, kjo e rep. Pak si kënim, pak si rap, dyrë. Pak si aty, pak si këtu, a? E, pa mi, mas i kukë është pak si këtu, pak si aty, për ta foli kësi here, edhe për ta epi një po. Po, herën tjetër, definoj, senet. Suksese. Suksese ta erë. Pak si aty, pak si këtu. Kom si, kom sa. Një bukurojshe. E ti bukurin, të zemra. Hajde, që që po të emrin ti, më falj? Medina Faqe. Medina Faqe. O, zemra vogël. Medina, qa ke sjellë dritë? Hajde. Qa ke sjellë për sot? Qfarë ke përgatitur për sot? Qa ke me bërë sot? Ti me këndu, a ki qka? Hajde. Ka me këndu. Këndu. Kur një zop, një pëllumbe e shikoj, duarën të si ata të fluturoj, zemra ju në ti këta kur do ke, me zemra të fle. Një këmbim kur do jam pranë veror, atë sëtë të mbajmë jetën tonë, ljumë të rinë dashurin e pavon,
Me ëndra shumë. Po bre. Po shpirt. Po bre, ty s'bëm e të rëzu heqin. Suksese. Po Medina. Resëm herë tjetër Medina. Më mirë herës tjetër Medin. Përshëndetje, unë jam Verore Beqa dhe do të këndoj këngën si Dukati Vogëli. Po të presim. Verora. Vazhdo Verora. Si Dukati Vogëli, hajde shpirtë rime ne, si Dukati Vogëli, hajde shpirtë rime ne, na ka dal një gonxhere, era kara i fil po vjen, hajde cakram ma gotën, mosë me lënë si të vorëfën, hajde, hajde. Kur ma lujshe shtatin, ma shtojshe marakin. Kur ma lujshe shtatin, Mirë ma shtojshe Verore. Verore, kështu. Me qenë se ishe edhe në prova, të ngova në prova, ishe ma mirë se sa këtu, edhe kësa rrallë për ta bëjnë në shim, për ta bëjnë po, që herën tjetër kur vjen, me qenë pak ma pregaditur, me pas pak ma emocione, a vodan? Suksese. Suksese, Verore. Edhe pa që ta shuje lash ma te për me vazhdu pak këtu, me ngu, shka. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë quem Nazife Asani. Nazife Asani, oke. Okay. Ego, ti? Këngën kam zgjedhur Ushtria Qlirimtare. Vazhdojmë. Vazhdojmë. U bë qjelli si vulkan, toka gjaku nuk e mban, unë e shikoj në tym dhe flak, si indajnë burat nga grat. Unë e shikoj në tym dhe flak, si indajnë burat nga grat. Regullë, Nazive. Po. Suksese. Faleminderit. E që ju... Në Stangele. Që po, Stangele, zëtjetër, vetëm e thonë unë po. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Medina Huti. Edhe njerë? Medina Huti. A, Medina, po, Medina. Hajde, Medina. Edhe sot për juve kam e këndu fjalet e qiriret. Hajde, ashtë. A me vazhdo? Vazhdo. Po. Unë për ju do rritë tretëm, asa qiritë mos mbetëm, të venitëm digëm dot, këtë dëshirë e kam samot. O, azjari nuk i druem, dhe kur zdua që të shruem, do të digëm me dëshirë, që të bëj dritë sa më mirë. O, mirë është Medina. O, mund është me shku edhe po e ki. Po. Shukan dhe. Suksese. Po. Jemi kështu. Se ke emrin? Arigan. Arigan? Takzosh. Qatë kësia për sot shpirt? Që nga ke sjellë për sot? Këngë. Okej, vazhdojmë. Hajde, okej. A me vazhdu? Po. Po. Donjan, rruga, uzi drë dhe cuba, hajla drën e bura, 300 zëhet fura, skop tup tup, durt në alt me kupu, ti nuk jo që ngri e ku shri pisket ashtë të qigru, fuck you, ta shem goti, fuck you, haverat dhe 27, 24 shtot, haverat të mkina te asfalti, falti, haverat jen goti, haverat jen goti, për me ta qatë i kofken e me ta prishtu shtoftin, mafia, rëthia, ma mafia, nejke zizat se ndia, dëngjën, kulumbia, bia, bërda, Tresh, dredhe, dredhe, thove fart, mës fal, mës matesh, jaj, mafia, ti e zrit e tesh fia, ku shumë dull policia, beka lu pilukia. Et, po, u kry. Po. S'ngele gjo me thonë. Hane, tjetëri. Përshëndetje. Përshëndetje. Alite. Si?
Klea Halite. Klea. Çfarë ke sjell Klea? Këngën e Bedre e Islamit, Goç Bejon. Vazhdo. Goç Bejon. Hajde, okay. Oh, e bukur kjo. Inshallah. Goç Bejon, fal. Goç e bukur, Goç Bejon, më e bukura e kësaj jone, aron pranvere, e irblini, e njëllushë, nga duga gjini, e sa shumë hale, shqeci me treja, për ndeshë, gocë nga peja. Klea, ngëm. Gabova. A kina i prazjedi tjetër të kongës, në i kong tjetër? Në i kong tjetër. Që edhe në ti? Po. Hajde. Dhurata dorës, haro. Vazhdo. Hajde, okej. I ku ti e kona jo pjesa, me nëjsha veç me ty nina vetja, për ty kisha dhon edhe dy jeta, u lodha mo me shi, po du djelpa, ka me nuqen a dy kena pasion, edhe nuk më lëndon, se një me e kam do. Okej, okay, Klea, mirë është, po, vetëm e kom një vrejtjet e ti. Para se me shku, e kom një vrejtjet e ti. Mësë... kontrolloj mirë intonacionet, në harmoni më konë bashkë me to, po në të ardhmen të regojnë e që ka më problemi, po më po e ki për qëtash. Falem dhe rë shumë. Në pafshim ka. Suksese, suksese. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë quhem Iliriana Fizullohëm. Iliriana. Fizullohëm. Qërë ke si edhe Iliriana për sot? A ka nuja të burime e kënga? Vjepi. Okej. Okay. A ka nuj ato burime, a ka nuj ato burime, ti moj buska i raj filja ime, ti moj buska i raj filja ime. O aman amane, o për beline, për kokën tate, aman, aman amane. Kujtja bën ato naze, ja bëj djalit me qarë paze. Kujtja bën ato naze, ja bëj djalit me qarë paze. O, aman amane, o për beline. O, aman amane, më s'këno më heqë. Shive me edicionin tjetër, sukses. Faleminderit zanë shumë. Përshëndetje. Quam Ronilja Vojvoda. Edhe një herë, çka dole, mas lau moshën. Ronilja Vojvoda. Edhe një herë. Ronilja Vojvoda. Ronilja. Ronilja Vojvoda. Ronilja, çka ke sjell? Moj vajs me kaçurela. Jepi. Ronilja. Po hecja në mes natë, me shkrepave pa uj, takova tek burimi, një vajzot u mbushuj. I tharë se mu do gjani, moj vajz me ka qurela, pak u hë luftë të arit, të lutem nga bucela. I tharë... Etë, mira, po, etë, vizh graj. Ti? Suela Hoxha. Suela. Suela, bukuria, që ka sjell? Vazhdojmë, Suela. Unë e kam pregatit një këngë, unë dhe Beni. Okej, vazhdo. Unë dhe Beni, mami ton, e ndimon gjithmon, bashk me babin ton të dashur, punët jam barojmë. Beni e në të merilan, dhomën rëgullon, edhe Eva por si flutur në dy qaneshk. Suela, kështu flajt për pak. Në dy qane shkon. A po vazhdana, po? A po vazhdana, po? Hajde, vazhdana. Edhe Eva por si flutur në dy qane shkon. Hej, hej. Nina, nuna, është nina djallin djep me flajt. Suela, je shumë e mirë, e omëlje. I shalla i bënë edhe 100 vjetë, edhe të rëjë sukses herën tjetër. Hajde, lësë. Këmë. Tjetër.
Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, unë quhem Suela Maliqe. Do ti Suela? Po. Ti double Suela. Okej. Okay. Hajde Suela. Ai pas këtë bëu fjalë ti më duket. Un kam e kënu këngën Hey fort po shndrit ai diell. Okej, okay, tek shyrim ta shtengoj. Hey fort po shndrit ai diell. Ve bu rimi këngës lugjeve. Mi për tjel. Hey fort po ngro ky diell. Edhe trimat në përmend mi sjell. Faleminderit Suela shumë ju. Mjen kës. Sukses. Sukses. Përshëndetje. Përshëndetje shpirt. Unë quhem Morena Maliqe. Kush është ajo? Morena Maliqe. Morena. Unë kam iknu këngën në sa bukur nis dita në adheun tim. Vazhdosh. Hajde. O sa bukur nis dita në adheun tim. 29-orin e presi me gëzim. Val vitet flamuri e han kjo melodi. Ne të gjithë bashkomi, të gjithë ne jemi një. Morena, faleminderit shumë. Të uroj sukses herën tjetër. Shumë faleminderit. Tjetër? Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Andoena Kameli. Andoena, çfarë ke sjell për sot? Këngën Dule Bur. Okej, vazhdaj. Tu i sheti tur male kodër, tu i plek lule gjith me dorë, vesh një kopsh mat bukrin shkodër, ty të gjeta lule borë. Je vogël, por e plot, ty të kërkoj unë tarë sa motë. Andrejna, faleminderit që më duhet me thonë jo. Më djenë kështë. Shumë faleminderit. Herën tjetër. Përshëndetje, unë quam Elten Maliqi dhe do ta endoj ën edhe urt martohesh. Vazhdo. Edhe urt martohesh ti mu mos marro. Edhe urt martohesh ti mu mos marro. Elton, unë mu martu kur. Po me të harru së të harroj kur. Ata mua e në menë se po thonë. Edhe, vish po të kalëzë, po më vjen shumë kje se duna me thonë jo. Erën tjetër një kongë matë moshës tote, shpresoj që ishe dalë ma mirë. Kush Kosova? Përshëndetje. Përshëndetje. Si quesh? Erina. Erina? Erina Lushtoko. Erina. Këngë? Kush Kosova në zemër e ka prej. Kush Kosova në zemër e ka prej. Kush Kosovës frymën ja ka marë, kush lirin po donë me na e djekë, zdo të lejojmë ne dej, ca t'jemi gjallë. Ne askujtë si kemi hakë, kemi mbrojtë do pëllëm me gjakë, jem betu ne për atë dhe. Erina, faleminderit shumë, jo. Është një jo, suksese jo. Në radhën tjetër. Përshëndetje, unë quhem Lushtoko, unë kam ordhur për... Përshëndetje, unë quhem Lushtoko, kam ordhur përën, Lushtoko, quhem... Unë jam ordhë këto për beatbox. Unë e pëtati po. E që më smikë që këta, unë e pëtati. Jo, jo, nës mos në shif. Sukses, Roni, po. Sukses, Roni. Përshëndetje. Si quesh? Aurora Goshe. Aurora, që kësë jetë përsat? Kashurella ime, këngën Kashurella ime. Aurora. Poetja në mes natë, mes shkrepave pa hudh, takova të gburimi, një vajzë të mbushuj. I thash se mu të gjani, moj vajzë me ka qurella. Po, më se zgatë ma shumë heq. Po, suksese. Falim dhe. Yeah.
Përshëndetje. Përshëndetje, Tama. Unë jam Eliona Hasane. Eliona. Po. Kam ardhur këtu për të kënduar. Dua të këndoj këngën mësuesja ime. Klasa më e mira, ne të gjithë na thun, mësuesja ime bukur na shpjegon. Tregi më mësime, shkrim edhe lexim, kur t'na pyt mësuesja të gjitha i dim. Tregi më mësime, shkrim edhe lexim, kur t'na pyt mësuesja të gjitha i dim. Të dua, mësuesja ime. Eliona, faleminderit shumë, zemër. Të urojmë sukses herën tjetër. Jo, këtër. Suksese. Përshëndetje, unë jam Lorta Miftori. Lorta. Dhe kam ardhur këtu të këndoja. Unë dua ta them këngën Hëna. Pyet e hënën, ajo e din, përgjigjen e pyetjes tënde. Pyet e hënën, do shta akomas më ka harruar mua. Hëna më ka pa, nota më ka vra, hëna më ka pa. Dleorta, faleminderit shumë, jo, po më vjen keq. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Anita Hoxhaj. Po, Anita, çfarë ke sjellë për sot? Sot kam sjellë që të këndoj këngën Moj Bjondin me sytë e zi. Vazhdoj. Ti e din se zemrën ta kam dhënë. Ti e din se ëndrat ti kam falë. To ka letë bëhet qjellë, deti letë bëhet djellë, mos haro e imi aje. Moj bjondin me sytë e zi, e me buz moj si qërshi, e abelin të ta maroj ze mëroj. Anita, jo. Jëndina, du të më vëzë dhe shkone dhe pak. Herën tjetër. Herën tjetër, ja. Tjetër? Tjetër. Një bukurosh e vogël. Si e ke emrin? Unë quhem Djorta Qurri. Edhe njerë? Djorta. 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 Qurri. Djorta, që ke sjell për sot? Unë kam sjell këngën për Ademja Shorin. Vazhdoj. Tregon gjyshja nga herë, na ishte se që na ishte, na ishte një herë një djallë, si ve dhe shokët kishte, dhe unë duke dëgjuar, shikoj me sytë mi, një trim duke luftuar, për vatër e liris. I jam bëllëzër i gjyshes, ku në gjarjen më tregon, e letë është dore saja, bi krye më ledha ton. I jam bëllëzër i gjyshes. Djarta, do të rritesh edhe pak, edhe rallës tjetër do jemi për sëri bashkë. Jo për këtë rallë. Pafshë. Përshëndetje, unë jam Altina Velia. Altina? Velia. Altina, që ke përgatitur për sot? Kumë përgatit një këngë. Vazhdojmë. Hajde. A samano trënda fili qeljës, në ty bilbili po këndon, dhe vasha si lule pranë vere. Altina, faleminderit. Faleminderit, tjetër herë. Përgatitur për tjetër herë. Jo. Tjetëri? Përshëndetje, si quesh? Fatjeta Shola. Fatjeta? Shola. Fatjeta. Fatjeta, fillojmë. Ku një zog, një plumbe shikojmë, duar krasja të të fluturojmë, zemra jon ti këta kur të ketë,
Me ëndra. Patjetër faleminderit shumë herën tjetër. Përgatit do pak më mirë, më pafshim. Përshëndetje. Drini Lutfia. Drini, çfarë ke përgatitur për sot? Kam përgatitur këngën Pa bashkim në kofuqi. Vazhdojmë. Moj Shqipëri yli liris, nëna jon djepë i trimëris, varrit të hujve vatëra jon, ty të paqim për gjithmon. Varrit të hujve vatëra jon, ty të paqim për gjithmon. Pa bashkim nuk ka fuqi, pa Kosovë nuk ka Shqipëri, pa Shqipëri Kosovë nuk ka. Drin, hamesh, shko edhe njëherë për ta foli, si se herë për ta japim një falis. Për ta japim një po, vetëm përgatitu për radhës tjetër më shumë, Drin. Suksese. Suksese. Tjetëri. Përshëndetje, jam Aurelia Goshi, kam përgatitur këngën në Kaçurelja ime. Vazhdo, Aurelia. Poeca në mës natë, mës shkrepave pa uj, atë mërë të gburimi, takova një të sëmur. I thash se mu do gjani, moj vajz me ka qurella, pa ku je luftë tarit, të lutëm nga bustela. I thash se mu do gjani, moj vajz me ka qurella. Aurelia, po, po, taj api hajtë, se... Pak më lartë radhës tjetër dhe përgatitu më shumë. Suksese. E di që e lodhe... Sigurt. Që ato të përgatitu? Suksese, Aurelia.